Selamu alaikum, ho, cila është qështja e jo namazlive në të gjithë meshebët. Gjithë meshebët, s'ka pa namaz me shku në gjennet. Mirë po, imam Ahmed i Mjambeli thot, ai që se falë namazin, mbytët, si jo musliman, ndërsa imam Malik, imam Shafio dhe Banifja thot, mbytët si musliman. Do të ne mbismi dhe e falë mi gjenozën. Për shkak se, thot, e ka pranu islamin. Do thon e ka, e ka pranuën farzin e namazit. Mendimi më i saktë është mendimi Imam Ahmed ibn Ambelit për shkak se kjo është mendimi sahabëve. Kjo është mendimi i sahabëve. Allah ibn Uqail Shaqiq ibn Abdullah al-Uqaili transmeton dhe thot, sahabët nuk e kanë paçi po në ni melon në vepër për çet pe imanit përveç namazit. Sahabët nuk e kanë paçi, po çe melon me përtaci, me pritesë. E jo me më se me më dhe Ramazanin, del për Me më hu haqin, del për Me më hu ze qatin, del për Pra ta, kur të transmiton, kitë nga sahabët, do të regon se lonja namazit me përtaci, me prites, qetë pe islamit. Allahu në rujtë. Allahu, Allahu,